Kërkoni linjen nëse do të ketë të tjera informacione. Dervishim, akuza të rënda në drejtim të Zotit Meta, burimet atër, medie akuzohet pastrim parash, korrupsion dhe mos deklarim pasurie, apo? Mos deklarim të ardhurash. Të ardhurash. Basa dhe pasurie. Nëse, nuk është kjo ajo që... Unë besoj se për Ilirin ka qenë jetim i gjerë. Ndjesh, është përfolur, janë bërë lëviz, janë thiru në spag, etjera. Kemi atë pasigurinë e Ilirit kohëve të fundit që shumë kushe quante si një disekuilibër mendor etjera. Kemi divorcin e ti me bashkëshorten për shkak të provave. Pra në mes u futën provat e siguruara për shkak situash se ajo nuk u tregue shkathët për t'i fshehur apo nuk apo ruajti ca gjëra që s'duheshin ruajtur etjera, që ishin ato të dhëna që u gjetën për telefona etjera. Që ai aty mbase e pa dhe veten që nga informacioni që ka pasur, sepse këto njerëz, pra njerëzit politik të rangut të Ilir Metës dhe tjetër, njerëz politik që ka sajuar politika në 34 vitet e fundit në Shqipëri, kanë shumë influencë, nuk kanë influencën tënde dhe timen. Kemi parasysh që kanë influencë në qarqet të prokuroris, qoftë edhe brëndësit spakut, aty ka njerëz pa fund, ata ishin vetë që ishin situash në pushtet, apo kanë qenë në pushtet kod gjatë dhe kanë zgjedhur vetë gjykatës, prokurore, tjera e tjera, pa fund, dhe së shudi që kanë, dhe më të nështë, sigurisht dhe e vërtetuar, mund të thuet që ata kanë njerëz të tyre dhe në brëndësit spakut, apo BKS, tjera. Pra, a i ka pas informacion të plot se qëfar po ndodh aty. Dhe ato provat që a i mund të ketë quajtë si të zhdukura apo i diçka e tillë që nuk priste të gjendeshin, pra, ja vuri fajin të shoqes. Mund të rekuperuar prova cilat mund të kenë qenë apo ai ka menduar se kanë prova, besoj se në ato celular ka pas prova që të çojnë ose msa ka pas indice që të çojnë prova apo që është vërtetojnë diçka të mëparshme të zbuluar. Dhe Iliri këtu do jetë, do më tenë, ka ndodhur që shprish me të shoqen, besoj. Se besoj se do ketë një gjë tjetër më të madhe se kaqë. Por, unë besoj se arestimi është bërë pikërisht ditën e sotme pas mbërritjes nga jashtë të një letër porosie që pritej. Dhe kjo letër porosie që pritej dhe dije dhe përmbajtja se qëfar do vinte, si duket bënte atë gurin përfundimtar të provës për Ilir Metën. Letër porosi për Ilir Metën? Për Ilir Metën, nga shtetit. Bënte atë gurin përfundimtar, një fjallat të balancën, nga prishurat të balancën e prokurorisë që i kemi apo se kemi provat, i kemi apo se kemi provat. Nga kam pritur nga Shuba, nga Britania? Unë besoj se ka mbritur nga një vënd europian. Nga një vënd europian. Nga një vënd europian. Që mund të ketë lidhje me... Që mund të ketë lidhje me pasurit të tia, po me... Dishka në gjashme.